Ka humbur jetën në spital gruaja e cila dyshohet se ishte bërë objekt i dhunës fizike nga bashkëshorti i saj, ndërkohë që ky i fundit është arrestuar. Burimi zyrtare të drejtorisë policisë së shtetit bëjnë të ditur se viktima është Adriana Shaholli, 40 vjeçe, nënë e 6 fëmijëve. Mësohet se ka mbritur në urgjencën e spitalit rajonal të Durrësit me dëmtime të rënda në kokë, dhe pavarësisht në rryrjes së mjekëve nuk ka mundur të mbijetojë. Punojësit e policisë së shtetit nisën hetimet për këtë rast, duke zbarë dhe atë se çfarë kishte ndodhur para ngjarjes tragjike. Mbrëmjen të premtes më 8 qershor, bashkëshorti Shaholli, banorët të zonës së spitalit në Durrës, kanë pasur një konflikt verbal mes tyre, i cili mësohet se ka degeneruar edhe në dhunë fizike. Qërim Shaholli, 22 vjeç, e ka shtyrë të shoqen dhe kjo e fundit ka rënë me kokën në çemento. Edhe pse ka dërguar në urgjencën e spitalit rajonal të Durrësit, bluzat e bardha nuk mundën ta mbanin jetën e Adrianën, e cila vdiq për shkak të plagëve të marra. Familja Shaholli ka 6 fëmijë dhe burim jetese për ta ishte pikërisht Adriana, e vetmja punësuar në familje. Burimet zyrtare të policisë bëjnë të ditur se bashkëshorti i saj, Qërim Shaholli, është arrestuar, por gjatë marrës në pyetje nga grupi hetimor, ka deklaruar se ai nuk do të ndavrisë gruan e tij.